Drejtori i sjelljes kanalizimeve në Kurbin Alfred Prodani, arrestuar 3 ditë më parë nga policia për vjedhje në shtetin spanjoll, do të qëndrojë në burg. Ai doli këtë të martë para gjykatës së Kurbinit, ku njeh me masën e sigurisë. Gjyqtarja Aurela Rapi pranoi kërkesën e prokurorit Arben Nika dhe e cilësoi të ligshëm ndalimin e 41 vjeçarit, duke vendosur ndaj tij caktimin e masës së sigurisë arrest në burg me afat 40 ditor. Ko kjo që do lihet në dispozicion në autoriteteve spanjolle për të sjellë në Shqipëri prova dhe kërkesën e ekstradimit të Alfred Prodanit. Ndërkohë avokati i 41 vjeçarit Edmond Buna kërkoi një masë më të butë ndaj klientit të tij, me pretendimin se bëhet fjalë për një urdhër arresti të lëshuar në vitin 2013, kohë kur nuk ishte marrëveshje ekstradimi me Shqipërinë dhe po ashtu nuk është paraqitur asnjë proces që implikon Prodanin për veprën penale që akuzohet. Drejtori i sjelljes kanalizime në Kurbin Alfred Prodani u arrestua të premten nga policia e Kurbinit, pasi dyshohet si autori disa vjedhjeve me dhunë. Sipas mandat arresti të lëshuar në 2013 nga gjykata e Korunës dhe të mritur pak ditë më parë në prokurorinë e Kurbinit, zyrtari administratës shtetërore rezulton i shpallur në kërkim, pasi dyshohet se ka marrë pjesë në të paktën 40 vjedhje me dhunë të banesave në Spanjë. Arrestimi i Alfred Prodanit erdhi vetëm një muaj pasi qeveria shqiptare lidhi një marrëveshje ekstradimi me qeverinë spanjolle.